Salam aleikum, të nderuar televizionistës, Forumi Rinor Islam dhe Shoqata Edukative Vllaznia, sikur se viteve të kaluara edhe si vetëm, domethënë, organizon aktivitetin Shporta e Ramazanit. Ky aktivitet realizohet në tre marketet në Kumanov, siç po shihni, domethënë këtu jemi përpara supermarket Musli, në supermarketin Selman dhe në supermarketin Mirgos. Të nderuar qytetar, ju do të mundi që përmes këtij aktiviteti të ndihmoni familjeve skamnore, jetimëve dhe njerëzve në nevojë që të shtrojnë së paku një iftar apo një syfer për këtë muaj të shenjtë të Ramazanit. Përveç këtij aktiviteti, Forumi Rinor Islam për këtë muaj të Ramazanit ka realizuar edhe njësër aktivitete të tjera, duke filluar prej urimeve të Ramazanit. Dhe me thonë janë shpërnda mbi 1500 flet urime të Ramazanit, ku janë përmbajt edhe imsakia. Përveç asaj, kemi realizuar në fakt edhe aktivitetin e banderolave, ku janë vendosur diku rreth 4 banderola në për qytetin e Kumanovës, në për lokacionet të ndryshme, me mbishkrime të ndryshme për muajin e shenjtë të Ramazanit. Përveç këtyre realizojmë, do të thonë, planifikojmë të realizojmë edhe disa aktivitete të tjera. Jemi në përgatitje të aktivitetit iftarit në madh, të cilin e kemi në qendër të Kumanovës, i cili realizohet, do të thonë, gati 9 vite me radh. Ashtu vazhdojmë edhe me aktivitetin tjetër të cilin e kemi, ai është Netët të Kulturës Islame. Ai vazhdon më njëherë pas iftarit të madh në qendër, domethënë nga data 19 fillojmë domethënë me Netët e Kulturës Islame, ku do të kemi 3 natë radhazi në qendër të qytetit të Kumanovës. Në brenda këtij aktiviteti domethënë përfshihen edhe mbrëmjet kuranore, përfshihen natën e dytë kemi pyetje përgjigje me një ligjërues i cili vjen enkas për këtë natë nga Kosova. Ai është Halil Avduli, Hoxh Halil Avduli, ku do të keni rastin të nga afër, dhe me thonë të ishtroni pyetjet e juaja për këtë muaj të shenjtë Ramazanit, Hoxhës nderuar. Nërsa në natën e tretë dhe të fundit kemi mbrëmje të poetike dhe ju bëjmë thirrje të gjithë atyre të cilët mendojnë dhe kanë dëshirë që të shprehin idetë të tyre, të shprehin mendimet e tyre nëpërmes lapsit, nëpërmes poezisë e kështu me radhë. E jeni dhe ju mirëpresim në këtë aktivitet. Realizojmë po ashtu edhe koncertin e Bajramit, të cilin e kemi krejt në fund, domethënë natën e fundit të Ramazanit apo natën e Bajramit, realizojmë koncertin në fjalë, ku domethënë për këtë vit kemi parapa edhe disa këndues të ilahive nga vende të ndryshme. Shpresojmë që të ja kalojmë sa më mirë, Allah i kabul muajin e Ramazanit. Selam aleikum.